Ja, això ja mihimana, pot... això pot bona. Ah? Ah? Tu temes cua? Ja, ja, te temes mihimana. Nga nai kofa, nai drake, nai santa shaminja, nai pren, nai pun. Se kam kërkon atë. Qish? Nuk e kam kërkon të shpia. Nuk a se. Se me pa të shi... Shish me erda pi mos me hi me pi një kofë mrena. O, sa se në të gjollë se nuk a se. Qish sa se nëse nuk a se. A se? Po... Shingëm. Që të mujtë befisnikja e më marëja shkreta. Të kalëzova rote, lash. E këmë që paradit e mjeki, ja dha një vishtaq ki tha miro, për marak tha. Edhe, bile po të kalëzoj, kur thirë ti. Edhe e tha kusho të thirë, thash Martini, tha më sërini shumë në bërë, hajtë e hini mrena tha. Ti bëjtë ako këtë doti, dhukëm, ti bëjtë qoj, qumë. Hajde, hajde, ati gjëmë, se kofet muftës. Nuk pijen ato, nuk pijen, ti, ta bo. Po, nga mua, se o te bua dhe buken, e tha hani buk, pritin te i t'bua të qoj. Hajde, se nuk kam shetin apo grota, dhe se nejna vlozen. Duj është rëbi huj. A, ja, mja, po t'kallë dhe, je që s'prezijë t'jen, je, po dhe zgudzën, se kur ti vi kasë. Nëllë me vlasni lakit, që dhe mos kura punat e porët, s'ka shka lipë e. Ja, ja, gruja nuk asit. Shto e ki për rrime për kësi sene, se ishën shtrejtu dhe qmime, të fanë Albini ka shtrejtu me qmime me krejtë sene. S'ka pos qore u bësit. Edhe shto e ki për 8 mars nonës, ja festori. E, ta është pu, pu bëjka, pu ngëm. A s'po të pak ma shumë? Vëllë anë të lëmje që të, që me shkjati i vlurën të vogles, ashtë modës që atë din. Por e të shtojirit janë për shëshit stru ju gjekë shëmë tanë të majhë shënë. Ja të jirë në gjithë në jo më por e të shtojirit në zithër se i kam doj, a i të kuptu. Kusho është e shtojirit? A? Kushoj? Basabim të mosëm shqit dreshëm. Nesë. A po him mrena? Po për ngëm. A ki edhe na një tut najt? Jo. A di pse? Por ti e kom? Për shka? Jo për veti. Për shka? A? Për shka? Këm gjithë do të këtë mirë. O, mos ma zgatë, mos se zgatë dreshe e hongë. E këm gjithë do të këtë mirë, thashtë të hinë ndërtim. Me pare të minja me hinë ndërtim, a? Pa dhe për ty mëre. Ngëm. E këm gjithë një farë mësë... He? Se për tutë na pëmë hinë pazorë ma morë, ngëm. He? Me 100.000 euro, mi fitu 600.000 metra 4 euro. E... 550 i marron e 50 i opi ty, a bon qështë? A? Kështë t'i gjusha? Ka në Kosovë që shi dinë biznitit, na budolla që jashtë vishtë të punu, të rakop, të rakop, a është t'i udaj... A që ta maqor je, të reci je! Kështë me bëthe këpot, pa e kështë në këpot. Nga, që t'i të ndërë? Qështë që s'këna hi mërani? Qëfar dohoni? A? Qëfar dohoni? Zhvicrës. Ja, masha zotë... Hajtë me të kujtojnë mushkrit që e këmë ditë lindjen. Ja, masha zotë dohanë... Hajtaj! Jo, zotë... Hajtaj! Jo, përbi... Hajtaj! Motor shtilin të kam prunë, pore të prunë e dohanë... Jo, o, t'i gjollu, në kam cigore për është... Fjesht taksi... A në te pjeshe se... Jo, pa më zonë gjyks, ama njo të shpëlloj gjyks... Jo, masha zotë dohanë tash... Ama njo atë... Jo, masha zotë në tatash... Hadë që mi të qimërën... Jo, që që shpanaj gore... Jo, masha, zëtë dohanë, nuk jam të dvonë, tash arre t'him rrena t'apim ka i kofë, hojmë buke kësisënësh. A një me t'ki, si të doshë më qitë një cigare zhvicrëse? Po jo, prora, këto të zhvicrës janë zhvicrës, basabi. A që ka është ta maqori, ja? Nuk ku marë puna ta maqori, po janë... Që ka është ta maqori, një cigare, nuk e qëtë lavit, ha? E nuk një pa shumë mërë ty, shka po bëjsh, të? O, da ka... Ka të të bo që shtë të virë? Tu qitë bakshesh ma rrasë të birën. A, ne marë të mirë, të bakshesh ka. Po ti të me qëndër fajt? Po ti të me qëndër fajt? Po ti do të me qëndër fajt? Ja, bre nuk që me andi fore. Po të lutëm. O, lu me thuaj njëherë. Po me thuaj... Mirë. Mirë. Mirë pra. Nga në teorikin nuk dini fare. Viberi. Do të qitë një njësh me Viber. Me WhatsApp, a bakë? Po, po, me WhatsApp, me Viber, pa tjetër. Njësh. A këna që? Njësh. Ti, kemi shumë lojtë të qelë, thamë, një njësh me dry. Bash mirë se këti... Bëllëgojnë, bëllë! I kom krejtë tasë që e bile këtë përsysh. Roje që të njësh se me dry si jathajnë hajnat. Po, këndo të lutëm, më thoj një këngë. Më thoj një këngë? Fatash ka në shkollë. Fatashkë në shkollë, shihe, shihe fatën me libra në dorë. Sa bukur, sa bukur, o sa bukuri!
Falë, profesor. A moj më ndërhyj pak? Po, ta u martu e kalon shkollën. Po, ju plani. Këngën Fata shkon në shkollë. Ma këndo, Fata shkon në shkollë me takte. Aha, po. Vazhdojmë. Fata shkon në shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Qyre, qyre, fate, tu shku shkollë me takte. Oj, pacip, oj, pacip, po do të me qmëndësh, ore! Do të me qmëndësh, do të me qmëndësh! Do të me qmëndësh, ore! Pa përse vetë takë në kongën, fata shkon në shkollë me takte! Po, fata shkon në shkollë taktoj në takte! Fata shkon në shkollë në takte! Aha, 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 Fata shkon në shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Qyre, qyre, fate, tu shku shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Para, dita, treta, katërta. Me kuptën? Po, tash po. Soje! Fata shkon në shkollë, para, dita, treta, katërta. E këtërta. Fata shkon në shkollë, para, dita, treta, katërta. Qyre, qyre, fate, tu shko me, para, dyta, treta, katërta. Rik fejër, si që koha. Oh. Oh. Oj, pa cip. O, ti me cip, për në. Jasht. Po, ta shko në shko, jasht. Po, ta shko në shko, jasht. Shihe, shihe, fatën me, kibra në gërë. Fata shkën në shkollë, shihe, shihe, fatën me libra në dollë. Sa bukur, sa bukur, o, sa bukuri! Falë, profesor, a moj më ndërhyj pak? Fata u martu e kalon shkollën. Po, ju plani. Këngën Fata shkën në shkollë, ma këndo Fata shkën në shkollë me takte. Aha, po. Vazhdojmë. Fata shkon në shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Qyre, qyre, fate, tu shku shkollë me takte. Oj, pacip, oj, pacip, po do të me qmëndësh, ore! Do të me qmëndësh, do të me qmëndësh! Do të me qmëndësh, ore! Pa përse vetë takë në kongën, Fata shkon shkollë me takte. Po, Fata shkon në shkollë taktoj në takte! Fata shkon në shkollë në takte! Aha, aha, aha. 3, 4 Fata shkon në shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Qyre, qyre, fate, tu shku shkollë me takte. Fata shkon në shkollë me takte. Para, dita, treta, katërta. Me kuptën? Po, tash po. Soje! Fata shkon në shkollë, para, dita, treta, katërta. Fata shkon në shkollë, para, dita, treta, katërta. Qyre, qyre, fate, tu shko me, para, dita, treta, katërta. Rik fejër, si që koha. Oh. Oh. Oj, pa cip. O, ti me cip, për në. Jasht. Fata shkon në shkollë, jasht. Fata shkon në shkollë jasht, shihe, shihe, fatën me kibra në gërë.